Pas dorëheqjes masive të deputetëve të opozitës parlamentare shqiptare, pjesë e theksit në opinionin publik u vendos tek precedenti që ky veprim jep, duke u quajtur nga politikanët si një akt të panjohur në historinë e vendeve me zgjedhje. Të gjitha vendeve, të zhvilluara apo më pak të zhvilluara, që nga demokracitë perëndimore deri tek regjimet hibride. Por një kërkim i thjeshtë në internet zbulon se raste të tilla nuk janë të padëgjuara. Në 22 korrik të 1990-s, opozita parlamentare e Koresë së Jugut e revoltuar për shkak të aleancës që partia në pushtet bëri me dy grupime më të vogla, dha dorëheqje në masë dhe bëri thirrje për zgjedhje të reja. 79 ishin deputetët e Koresë së Jugut, të cilët lanë karriget e tyre në Asamblen Kombëtare me 299 antarë. Kjo në një kohë kur presidenti i atëhershëm deklaroi qëllimin për një negociat me Korenë e Veriut për hapjen e kufirit. E njëjta histori është përsëritur në dhjetor të 2013-s, këtë herë në Tajland, ku pas disa protestave të dhunshme, deputetët e opozitës kanë dorëzuar mandatet parlamentare në masë, gjë e cila ka shtyrë kryeministrin e Tajlandës të bëjë thirrje për zgjedhje të reja. Njëkohësisht, vetëm 4 ditë përpara se opozita shqiptare të dorëzonte dorëheqjet e deputetëve të saj në Bullgari, grupi më i madh opozitar ka votuar në strukturat e partisë vendimin për të lënë mandatet e deputetëve. 79 nga 240 karrige parlamentarësh në Bullgari janë vakante, duke kryer vështirësi në miratimin e ligjeve që kërkojnë shumicë të cilësuar votash parlamentare.